Treja, atër vetëm autori për në bukë. Përbrasje nga pakujdesia. Po flisnim për padrejtësi që filloi në policinë e shtetit, padrejtësia, çdo regjistrim që kanë bërë ata gjithë, çdo gjë, akt që kanë sjellë ata ka shoqëruar edhe gjykatën në padrejtësi. Janë lënë të lirë të gjithë vrasësit. Po flasim për një padrejtësi të menjëhershme në kohë së bashku në bashkëpunim. Po flasim për banda të bëra bashk, po flasim për kam parë skedën e vdekjes dhe është me shënim nga është vrasje, kur flasim për vrasje, që janë këta të tjerë që lehen në detyrim paraqitje, po vazhdon të vritet tegli me çdo veprim dhe mos veprim që është duke u kryer. Kjo është vrasje për të tretë. A është vrasje nga pakujdesia, si kundër rëndon akuza mbi autorin? Po flasim për një vrasje me dashje, në bashkëpunim, në mas, në njëriut pa fajshëm dhe janë lëshuar tu fuliganësh. Kjo është. Është vërtet që në vlajë të ka pasur një qo, se po fitë për me se të një një rast të tjenë. Ka kërkuar lekë. Tu ke një orë e kontingentët, nuk jam të një një, të po të ishë në të një. Duke një orë elementet, është gjëja me... Kur gudzoj të avrasësh, kur gudzon ke të drejten që ti të avrasësh, me grushta një njëri, do të thot që gjëzoj gjë tjetër është bërë me ekstremi, është bërë me fundi, është bërë me matja. Gjithë shka pritet nga këta kriminella, në qytetin e Pogradecit, ta një e shumë mirë për gjobëvenje. Nuk jam pa fjale, nuk di qartë të them, dua që drejtësia të viret në vend. Në hamar nuk jam pa fjale, ju lutem, mediat të ben të pamundurën, të zbardhin të vërtetën, ose për ndryshe, nuk di qartë të them. Ata janë kriminella të gjithë në bashkëpunim. Jam pa fjale.